Shikues të nderuar, përshëndetje nga televizioni apo nga oda e televizionit DTV Media. Jemi me emisionin ton Vlerat e folklorit me musafirët nga Llapi Llapjant. Ka i tjetër prej Llapit, jo si krejt dy edhe prej Llapit, me grupin Folklorik Besjana. Une ju thëm mirë se erdhët në emisionin ton burra. Mirë se ju gjetëm. Faleminderit shumë me respektin edhe nerën që na keni bon, edhe në vazhdim do të bisedojmë me ty Skender Emini, apo na prezanton këta anëtar të grupit, mos i ta kanë lënë barën. Kadri Jakupi, vllajt Ndjerit, Nazmi, shumë i njoftën. Do të bisedojmë. Erdocit, me Dise Gashi, Avnis Aliho, Rodari, edhe djali i tij Flakrim Rodari. Skender, ju pesë në grupë, që sa kohini bashkë? Peri 2009. Se në mosha nuk të dalën, por po mdo këtë përveç Flakrimit. Kadria pak para neve. Pak para juve. Flakrimi ma i rina se njajti. Prej 2009. 2009 jena bashkë. Që shu bashkut? Që shu po sebep, shkaktarë që u bot bashkë. Po e këna pas... Një treves, do mund një jena të rrethit, kjo e ka pas një grup tjetër. Avnia? Avnia, one me... Grup tjetër, a? Një grup tjetër, tani që ashtu... Aji shoku jam i Ndjeri, Ekrem Kastrati. Inshallah ka morë Allahin lunet, ka vdek para një viti. Na vazhdojmë. Edhe i ka kënu mirë, a? Po, konë bilbele, konë. Respekt për kontributin e Skender Kastratit. Ekrem Kastratit. Ekrem falë, po. Edhe të ne vazhdojt. Ne, këna vazhdojt, jem shok, bitë gjitha jem shok të mirë, shesni e mirë, rrim bashkë. Hajde. Oshtrojmë ka pak. Puna juj, angazhimi juj, përveç darsmave e angjeve të ndryshme, dhe për festivale. Festivale, pak këna marrë pjesë, për mes flakës Llapit që e udhëheq në Bibala, jena konë para 2 viteve në Bajram Cor, në sofrën Dardane, jena prezentu, këna marrë çmimin e dytë. Po, a? Sa mirë. A se pat me morë me veti, zote e Bekove? Se këm di do, se kemë atën... Nesë. Në ambientet e flakës. Tjetër konë? Tjetër konë s'këna marrë pjesën në festivale, përveç ato. Ashtë këqyro me marrë, jem Mitrovic, po maj kemë do këtë me 13-in. Festival, a? Festival, po. Ndjeja që unë ftesën e bihit. Këqyro në tash përmes flakës Llapit. Ty të kanë lonë si ko gjo bashkë për më do këtë grupi? Që ashtë të diska. Që fjallë pak e hershme e vjetër, ko gjo bashkë, po si pris, apo si udhëheqët grupi. Si udhëheqët, po. Pjesëmarrja u kuptu pak a shumë, ju keni bon tekste, keni bon albume, dishka? Jo, nuk kena shku në atë. Drejtim? Ma shumë e kemë si hobby, si kena të si të relax. Unë do të dalë edhe jashtë profesionit, jashtë ti profesionit me shka mirë në jetën e përditshme punë tjera, mirë po do të bisedojmë njëre për që të punë, me folklore kam hesapin, me po ku jeni konë, ku jeni, me darsma qysh jeni, apo keni? Me darsma mirë. Ka pjot rasin mas shumë ti? Allahin të naundë, mësë ma shumë ka Llapi, Prishtina, fosh Kosovë, si kredu janë e ka Llapi. Ju ka metë kjo pashakoronin, edhe si kedi. Llapjant janë të njoftun, kanë stilin e vetë, paka shumë, mirë po zhonrë ju i ka po shkanë? Nga këna pilqyje, ma shumë bitë e sefes, dhe në verë Batlavën, edhe litje bitit që ta në kanë. Që aty ka në apështilë. Që atë drejtim më mund, ja? Po, që ashtë. Po, Kosova nuk ka ku me di sa e madhe, po si cila trevet ka dishka. A karakterizohet dishka folklorin Llap me dëni kongë të veçantë Llapjonet vjetër, për shambull? Shka e mërmenja?
S'po di qa me thonë, përveç këto këngët e bitit që i kënojnë krejt shahirat të mënë të Kosovës, Po, atë bitin e kemë si legendë. Musërtica. Musërtica ka komponu edhe ai këngë, po jo që i kënojnë, Ajo, po litje e biti kanë, nështë edhin me siguri edhin edhe te që po, ku pas kontakt me krejt firë. këngëtarët merren me këngë tyne, me nështë avis ja ndrojnë pak emnat e, Zbëm janë ruamnin, ja i pja ndrojnë vëllaka. se do të pak më Dëshmoj, përmojt për asë ndrojnë. drejtës autoriale. Jo la pja ndryshojnë, bine ka ne ka do gazini, ko gjashami kanë. Aha. Pa. Ti tha që tekste, pa ju ka shkru dikush tekste juve, Po shkruajnë, po nas si na shku ka ja me marë tekste të reja. tekste, po. Në zakonisht këngë të vjetra i keni, po i kultivoni ma shumë po, ha? Edhe Këngë tjera. të reja, vjetra, që është lypen. Avni Rodari, merë qatë mikrofon, që shukam në djali, a vetë mikrofonin, Djali ko jam në flakrim. pse flakrim, Po që ashtu ja kanë lanë, po qysh ke puna, qysh ke historia këti jamni, po kë ka linë në luftë. Dhe unë pas 3 muajve ku marrë vesh, që ja kanë lanë emrin. ku je konë ti pas 3 mujve, ku je konë që 3 muj s'ke një, Po jam konë ushtarë. ushtar ju që kësë, që ashtu burë, edhe krenau me atë punë, E dhe ma unë pas 3 muajve, në bes telefonit, ku më folë në Gjermani atje, me vllanë, ku marrë vesh që këta ishin në Macedoni, edhe ishtë gjallë, ja këshin lanë emrin flakrim. Kë ka linë Macedoni. Jo, ka linë këto, po që ditë që ka linë, që ditë të duftë u shërngullë. Pa spital pa kur gjë ka linë. Po në shpe ka linë. Edhe qatë ditë, Qa ditë ka ikë. nuk ka nikë, po jenë për zonë. Për zonë. Po në Jenë për zonë. Edhe ai tjetëri djallë që shukamnin, Getuartë. Getuart. A i ka pas 2 vjetë atë. 2 vjetë e përshëndesme dhe gëtuave. Gjithashtu dhe nga përshëndetë në Hollandë është. Po, falimderit shumë. E një emën, s'po thëmë të veçantë, po edhe koha kur ka linë dhe ndodhia që shka, pak interesant 3 mujë se ke ditë të heqë. Qashtu. Ty që përblev zotit, gjithë ata që i kanë morë pushkën hakikat, edhe kanë liftu për këtë vend që na sot flasmi, edhe kënujmë, edhe jetojmë lërë shumë me një fjallë. Falimderit, shumë respekt. Falimderit. Kadri, Gërdufësi, vllavi Naz Gërdufësit. Edhe para se me ja fillu emisioni bisedum, Nazi, tregona pak për Nazin, se populata e ka njohë Nazin si një kultivus i këngës, i devotshëm, i mirë, i veçantë, një kontribus i folklorit, i hershëm, edhe bashkëpunues i shumë grupeve, po sidomos në onën e Lapit, me Enver Batlavin e me këta tjertë. Frymëzoj Nazi ty për me kënue. Hajde kallzona pak. Ai që pole vetë pra, ai qyshën moshën 8 vjeqare, ka këndu. Ja ka fillu me kënu, po. Ja ka fillu me këndu. Po. Edhe ka vazhdu të naj. Në ka bashkëpunu mas shumë ti? Për me bashkëpunu mas shumë ti, ka bashkëpunu, me Enver Batlavën ka bashkëpunu. Bukur një këtë gjatë, për mas shumë ti ka bashkëpunu me Salik Oliqin, Mohamed Ahmetin, Nazif Islamin të ndirin, lajnë e bis. Kam bashkëpunu me Ibrahim Ajetin, violin. Ka vazhdu të naj po. Jo është po shtrani paka shumë je vllajtina edhe për kontributin që ka dhonë Nazi, na falenderojmë shumë, edhe na të botë për karierën e tina, zote është për bleft. Me full për Nazin, Duhet shumë. Po, shumë. O koni veterani folklorit, jo vetëm veterani folklorit, për ka pas një diapazan gjonë në kongë, edhe në popullore, në gjitha ato se kum pas rast, edhe une me bashkëpunu një
një kohë shkurt me një vend ku kemi knu me një lokal, edhe me shok tjertë. Zotë është përbleft, faleminderit për tina shumë, respektin. Ty të ka frymëzu në, faleminderit shumë. A keni diçka me shtue, apo pjallëm radhen kongë me Skender? Kongë juve ju falenderojmë për ftesën, ju urojmë suksese juve, stafit DTV-s. Plakrema ki diçka me shtu, posit? I përshëndesëm këtë shahirat. Faleminderit shumë. Ani pro pjallëm radhen kongëve, cilat vërtet që shju posh, që shju nita, edhe ju kom ndëgju edhe ma herët, keni që kam ju dhëru publikut. Shpresojmë. Faleminderit shumë edhe njerë që na keni nderu sonten në këtë emisionin ton për shikuesit ton. Pra, shikuesit e nderuam ja vlom radhën kongëtarëve.
shënër shkove. Lavdeni duka qine shale, doni roko e shkreta vale. Vole dhune, vole robinise, që na vinë të prej Serbise. Shumet rima ti ka pozilapi, shtek lirije i pori hapi. Alia jeti që të zboj prive, kur Kosovë pryte dhe rive. Si Shqiponi Hasan Ramadani, brojti pragun e këti vatani. Gjakun fali atrim zhitia, kur nuk vdes fali paznia. Zahira. Janë Zahira, janë lira, që të gjinë dem, ditë ma të shtira. Sjetu e dit, e shqiptar që të nik. Se as vet nuk jetu e dit, se s'faktikar janë të prit. Dajnë vetë kime pop, gjitha bërë që keme ja. I 500 vjet ishim në vërum, ati platur i kur qërë shumë. Me trati, nga coptull tonë në Shqipëri. Nga coptull krajlit e kësia, të një mu Evropë praspia. Pojni mu Evropë praspia, qa me i demokracia. Qa me
Greqia, një pjesë madhe Macedonia. Një morin gjysën e molit zi, Kretë Kosovë një pitevi. Popli shqiptar, përgatite ta gadaj. Përgatite ta gadaj, kërkun vendin e mos janar. Kërkull vendin mos t'jalojmë, ta bëjmë bashka hokon. I kebrinin më të fort në Evropë, do të kallim flokët tu. Pat Kosova. fare paznia, olham se trimas, se pode shqiptaria.
Moro që këje, roje tardani